Përshëndetje, unë jam Klodian Kaçani, tenor nga Shqipëria. Të qënurit në karierë nuk do të thotë që studimi ka mbaruar dhe ti e gati për çdo gjë apo ti ke arritur perfeksionin, sepse perfeksioni në art është pothuajse i pamundur. Unë gjej gjithmonë mundësinë ku mund të marr dhe mund të rritem artistikisht, prandaj ishte edhe një qasje ndaj masterclassit që u realizua në Ramlahaj Opera Festival, ku përfitova, duke qenë dhe i ftuar në natën e këngëve shqiptare në Çmimi i Pagarushës, përfitova nga rasti të bëj dhe me maestron Jean Bernard. Është një eksperiencë shumë e mirë për cilin do ka nevojë të rritet. Për një vend si Kosova që ende nuk ka një teatr operistik, ky festival mendoj se është qasja më serioze drejt këti arti, duke bërë dhe publiku në të njofë më afer operën, më lirikën dhe uroj që sa më shpejt Kosova të ketë një teatr pasi ka talente pa fund dhe jashtëzakonisht mirë.